Le dio per Nami Taz Electronics, Black Nami. Por Nami, urgent, urgent, shmime të aza, shikojni, ej. Shikojni të aza. Ky është Europiani kuqezi, por edhe Europiani skontove për qindra produkte në Aza Electronics nga data 8 deri në 24 qershor. Televizor Samsung 40 polësh Full High Definition 200 Hz nga 63.900 lekë e merrni vetëm për 49.900 lekë. Frigorifer kombinat Ocean, teknologji no frost e avancuar, klasi A+, inox, 5 vjet garanci, nga 64.900 lek, e merrni vetëm për 28.900 lek. Komu mini PC portable nga sot është e mundur, procesor Intel quad-core, Windows 8.1, RAM 2 giga, e merrni vetëm për 20.900 lek. Smartphone Samsung J5, ekran 5 polësh, 4G, 2 kamera, nga 32.900 lek, e merrni vetëm për 25.900 lek. Shijoni pra Europianin e skontove, vetëm në Aza Electron. Realiteti për fitimit. Ue, Aza Electronics, bravo, ej, super! Super! Jemi me... Bravo, banane lullet shtryve. Me Sofin! Kjo është version dhe pavona zeza. Dhe shkundra! Po! Edhe është balerin! Profesioniste, po! Michon! Michon, balisi Michon, dhe DJ Sherry Mat, ta shmi ndërkom të arizuar, për që një tonë. Ajo vjen për e të pa në studion time, edhe është fiks momenti kur një zonje urtë si ajo, pa pritur, vendos të rebelohet, për ta bërë partin e saj më demokratike, për sa shanse ka, hese me revesh. Fëtoj në studio, Mimoza Afizim, janë shumë i knaqurë. Mimoza Afizi, mi mbroma, kënaqësi që të kam në studio, Mimoza, që se me lejon të flasim me ti. Sigurisht. Për ta bërë më të thjesht. Mimoza, të gjithë e dinë që ti je deputete e Partisë Socialiste që nga viti 2013, po ndërkohë ti militon në këtë parti që nga viti 97, mos gaboj, Mimoza, ndoshta më herët. 97 kam qenë ftuar për herë të parë në qeverinë Nano edhe qysh atëherë. Si zëvendës ministre. Zëvendës ministre dhe jam bërë pjesë e Partisë Socialiste. 3 vjet zëvendës ministre ndonjëherë kohë në qeverinë Nano. Pasa një periudhë shkëputje, Mimoza, po ndërkohë vazhdoje të ishe pjesë e strukturave të Partisë Socialiste në Shkodër. Publiku të njeh pak, Mimoza, por mos shumë pak. Duhet thënë që ngjarjet më të fundit politike në Shqipëri bën që emri dhe fytyra e një personazhi si ty të dilte sërish në, se thuash, nën projektorët e dritave, në media, së bashku me Ben Blushin, Mimoza Afizi, po me siguri dhe me njerëz të tjerë. Ju jeni këto momente duke u përpjekur të hapni Partinë Socialiste, e cila sipas jush, unë tani po ju parafrazoj, është një gjendje, është një sëmundje, dhe që ndoshta kurimi s'ka filluar akoma i kësaj sëmundje. Por para se të flasim pak për aktualitetin politik, Mimoza, dhe për aktivitetin në këto momente tëndin dhe të Blushit, unë do desha shkurtimisht ju bëja një t'ju bëja, shkon gjëja tek... Në fakt do të krijoj afërmitet, po në fakt më mirë të flasim me ju. Mimoza, dhe desh në fakt t'ju bëja një prezentim për një publik i cili ndoshta ju ka lexuar, ju ka parë për gazeta, po për të parë vinë në studion time. Mimoza, ju erdhët në jetë në vitin 1962, si që thoni dhe vetë në Shkodër, në atë ko, kishte hej, thoni ju, Mimoza, hej, që ndryshe që venë stalagmite akulli, si shto shte mamaja juaj. Pra i bie që 62-shi Mimoza të këtë qënë, për gjithë ata që e kujtojnë atë kohë viti ngricave në Shkodër. Ishe shumë ftoht? Kështu thotë mamaja ime, po nuk e... Aja nuk binjen. Nuk binjen mamaja. Asnjëherë, sigurisht. Jo thonë, Mimoza ishe në ato vite kur undrua leku i vjetur me leku në ri. Ka qenë pak më vonë, po më qenë se është përmëndur shumë kjo periuda ndryshimit legve dhe diçka që nuk zuri rënjë asnjëherë të shqiptarët. U pjesua me 10 leku i vjetër, por vazhdojnë të përdoret leku i vjetër akoma në gjuhën e përditshme.
Edhe kjo më intrigon edhe them... A ti do të thuash ku flasim me të lekë të reja ose të vjetra? Po lekë të reja ose të vjetra. Ne flasim me lekë të vjetra. Unë për shembull gjithmonë flas me lekë të vjetra, unë zgjidh flas me lekë të reja, është thmesh. Edhe unë e kam. Edhe ti e ke këtë gjë, edhe pse je shkencëtar në jetën e përditshme. Imagjinoni. Edhe njëri shifrave. Imagjinoni? Vetëm njerëzit e ekonomisë flasin me lekë të reja. Jo, më bën përshtypje kjo inercin mentalitetin edhe në mentalitetin e shqiptarëve dhe imagjinoj që është një jetë e tërë që është nga linja ime edhe deri sot edhe prapë se prapë vazhdon ajo të folurit me lekun e vjetër. Dhe ju thoni, Moza deklaroi se dëshiroj që jeta ime të jetë më gjatë se kaq. Sigurisht. A? Shpesh mendoj, thoni ju me Moza, jeta ime është vendosur të jetë në intervali mes fundit zyrtar të lekut, të vjetër në vitin 62 dhe një monedhe tjetër, ndoshta të euros. Besoj se euro do ta zëvendësoj. Do ta zëvendësoj. Besoj. Shpresoj, me qënë se ne duham që të futemi në bashkimin e Europian, atëherë, me siguri euro do të zëvëndsoj edhe leku në ri edhe do të fshi ato diferenca. Mimoza, po ju si njeri qetë që jeni dhe që edhe si shkenstar dhe si një vëzhgus e holë ndoshta e shumë gjarjeve të cilët që pjesa tjetër e njerëzve ndoshta e kanë të vështit të ndjekin. Ju realisht me ndoni që ja vlen të futemi në të drejtë bashkimin e Europian, ndërko që vetë bashkimin e Europian është një kaos e papar, vetë Anglia do të dalë nga bashkimin e Europian, ndoshta shumë vëndet tjera janë gati duke menduar të gjë. Jo, unë besoj se kjo strukturë madhe... A mos është një mit i madh që duhet përdorur gjithmonë për fushata, funksionon? Jo, shqiptarët e aspirojnë. Shqiptarët e aspirojnë, edhe është një përqindje madhe, mbi 85% kanë përshtypjen ose 90% shqiptarëve që dëshirojnë të futen në bashkinë. Janë bërë sondazhe? Po, ka sondazhe. Dhe mendoj që edhe kjo strukturë madhe që quhet Bashkimi Evropian fluktuon rreth një stabiliteti. Kjo ndoshta nuk ndodhet në momentet më të mira të vetat, po me siguri do ta ketë jetën e gjatë si strukturë. Pra Moza ju thoni që ja vlen të hymë në BE? Absolutisht. Je ka fjana, kur ju thoni që janë bërë sondazhe shqiptarët në masën 85% thonë që po ja vlen, e kanë të qartë se ku po hynë? Po, shqiptarët e njohin tashmë, shqiptarët kanë lëvizur, e njohin në Europën e vërtet, dhe fakti që dëshrojnë... Jo, dakor, po e kanë kuptuar që atje mund të ketë disa benefice, po kanë dhe shumë detyrime për shumë. Nuk them noshte se është histori vetëm beneficesh e detyrimesh, po besoj se kjo është aspirata e historike e shqiptarëve. Ne gjithmonë kemi parë nga perëndimi. Sepse jemi fix në... Në zonë limita, për jo? Jo vetëm për atër, po kam përshtypjen që gjithë popull shohin nga perëndimi. Mu më ka ndodhur kur kam pas vizituar Serbinë për arsyet një aktiviteti shkencor, edhe isha shumë e çuditur që gjithë shkencëtarët serb që njoftë atje gjithë e njifnin Shkodrën edhe Shqipërinë, kurse ne nuk njohim asgjë, po thuj se asgjë nga Beogradi ose nga... Sepse kam përshtypjen se gjithmonë e shohim nga perëndimi. Gjithë erat fryn nga perëndimi. Çudi e madhe. Prindit tuaj Mimoza Afizi, dy arsimtar të dashuruar, duhet thënë, dashuri që bartet e vetme nga mama e juaj, se baba i ka ikur nga kjo jetë 14 vjetë më parë. Dy njerëz në kratë njëri tjetë i thonë ju Mimoza me një djalë të vogël, 4 vjeç, i bie tjetë vllai juaj madh. Kur kam lindur unë. Po pra, në qastit kur ju lindet. Vllai juaj pra ishte 4 vjeç, dhe vllai i thonë ju Mimoza ka qenë shoku mi afër të familjisë time. Sigurisht. Rritur në një shtëpi të thjeshtë, Mimoza, të mbushur me libra, romane. Mama ju e i lexonte apo jo? Mamaja ime ka lexuar gjithë jetën romane dhe nuk e di se si e menaxhonte që bënte triko. Bënte triko njëkohësisht. Dhe gjithmonë e kishte romanin kështu tek gjunjët edhe bënte triko. Po çfarë bënte ta bënit? Jo, vetëm triko, por... Se më mund gjyshe ime për shumë? Triko shumë të bukura për vajzën edhe djalin, edhe gjithmonë unë jam diferencuar nga shoqet e mija se kam pas veshje shumë estetike të thurëra nga mamaja. Qërap e leshi nuk bënit? Po s'kishte nevoj shkodra, se si duket qysh se linda unë e dherë në vitin 85 nuk ka pas ngritë. Që më kujtove gjyshe në time? Dhe e më të qërap e leshi shumë. Po ku? Në Gjirokastër. Në Gjirokastër, ka qëftë të. Në Gjirokastër, Gjirokastër, pjesa greke, në Dropull, nga që ishte greke, gjyshe dhe kështë qëftë të bëndet e të shërapet, i kanë të rëdite ta, si që dini dhe një gjithë nga poshë shuqë që kure eci e të mos griseshi. Po, po. Që di e madhe i. O, sa më kujtua tani nga familia kjo gjë, po. Edhe triko bëndet, asikurisht, po, mu shumë qërapet, që di e madhe. E Moza, e rritu në një shpitë të thjeshtë, si shtash pa me romane, baba i hynë të dilte gjatë gjithë ditës. Bëte pazar, baba? Njeri shumë i shkathat, edhe shumë
I pranishëm gjithkohën. Baba i quaj? Qazim. Qazim. Ju thoni me moza, kur folëm bashkë, ju pyta pak marrëdhënie me babai, ju thoni që sa herë vinte babai që trokisë në derë babai. Ju shkoni me vrapë dhe japni derë. Ose me zile, po. Me zile, po. Dhe ju shkoni me vrapë dhe japni derë. Dhe ishte vogël në atë kohë, po flisi për moshën para se të bëheshi 10 vjeç. Edhe më vonë, deri në moshën 13-14 vjeçare. Dhe babai zonish vinte me qese apo jo? Po, dhe bazarin, ato qeset e pazarit, i mbani mend ato qeset e letrës mbushur me fruta. Pasaj u zëvënsuan me qeset plastike, por sot janë këthyr në qese bio edhe kërkohet që qeset plastike. Po, po. Dhe interesant dhe shqipa baji me frutat me në qese, si pedagog i shkërqyër, thonë, jo, dinte të jashton të dashurin vetës edhe me sa qërshi kumbulla dhe molla. Ju kujtoni në atë kohë moza fizikë, ku ishit e ere, ku ishit e vogël, të gjyshja, thonë ju, isha mbesa e vetme e lastuar, kaloja ditë tëra aty, se pranë ishin shpite më dha shkodrane me obore dhe bache, me lule dhe fruta pa fund. Aty kam kaluar familjen, thonë ju, mimoza fizi, duke shkundur manin e nana Luizës, e nën Luizës, mikes dashur të familjes, duke dashur lule të obori që nuk duhe asë njerë të këpusja pa leje. Dhe kjo më bëri përshtyve, sepse duke ju kam betur kjo gjenë mëndje, dhe që nga jo kohë, thonë ju, nuk e ri këputur ma asë një lule nga... Nga kërceli. Se unë vetë kam lindur në apartament të një palate. Po gjyshe e tonë në shpi private. Po, gjyshe në shpi private dhe ishte zona plot me shpia private edhe shumë karakteristike me obore, me mure të larta, plot me lule, plot me fruta. Në lagjen? Perash në shkodër. Perash, po. Lagje famshme shkodër. Lagje famshme, plot me lule dhe fruta, një mrekulli. Tani vazhdon të jetë shua, po... Jo, është prishur qysh mund ketë 20 ose 30 vjetë. Dhe kjo familja që unë përmend, që kanë qenë mish shumë të afërt, ato kanë pas një edukat spartane, ishin me origjinë armene, në fakt, ishin ardhur në Shkodër, edhe ndoshta edhe nga historia e vetë jetës së tyre. Armen ortodoks, me siguri? Jo, katolik. Katolik? Armen katolik. Edhe ishin shumë njërës me pedantë në pedagogji edhe, po shumë të afer shpirtrisht. Edhe më kujtohet që e kishim të ndaluar të këpusnim gonxet e luleve, edhe njëherë e kam pas këputur një gonxe edhe jam pas trishtuar shumë, edhe prandaj ndoshta dhe shkrujta atë, se mduket se është kujtimi më i hershëm që kam nga fëmijëria. Babai ishte një burë autoritar, Vimoza, babai juaj, autoritar me fëmijët, më shumë e vlaj, thonë ju, por krejti përënduar në bas jush. A i vdiste për ju ishte njëri ju që ju i keni zbrazu zemrën, a i ka qënë besimi ju e absolut. Pra, mardhënje babajnë, moza ka vazhduar e cilë deri kur, deri qa moshe? Po, them deri moshën 18-19 vjeqare, kur mbarova gjimnazin dhe pasta i ka nga shpia, dhe nuk jam këthyër më aty. Deri atëherë kanë qënë lidhje tjerë zakonisht forta, i matë, si duket edhe për arsynë se ka qenë një njeri me teori pedagogjike shumë të forta, a i ka ditur, ka pas një metod për edukimin e fëmijëve të vetë, dhe asaj ja dedikoj këtë lidhje të forë që kemi pas. Dhe interesant dhe është, në moza fizikë që ju thoni, dashuria për ti matë ka qenë modeli se si i kam ngritur dashurit e të stime. Absolutisht. Dhe me modelin, ju keni për arsynë të dua shumë dhe të zbra zemër. Po. Interesant dhe shumë. Pasa këmëra vesh, moza, që ti e një fanë se Serge Gainsbourg-it, e pa më kujtua kënga Lemon... Incest. Incest, Lemon Incest, nuk e di si të duhet në anglisht. Serge Gainsbourg-it që aji e këndonë bashkë me vajzën e vetë, me Charlotten, një gjithë e paparë. Ashtë e më rekurushme. Po unë më gëzova shumë, unë e di që ti e frankofone dhe frankofile e paparë, po se di e që ti... Serge Gainsbourg-it... I bje që brezi jotë në faktë... Ti ku ishë në Fransë, Serge Gainsbourg ishte akoma gjallë? Jo, a i ka vdekur në vitin 90 ose 91, por atëherë në ka gjetur, po, edhe unë kërisa. Atëherë ishte, Serge Gainsbourg ishte kult. Por edhe ka vazhduar edhe vazhdon. Dhe vazhdon dhe sot dhe sa i dite është një personaliteti për parë. Êshtë një nga kompozitorët më të mrekullushëm, dhe me thënë, edhe njërë një nga... Një personaj multidimensional i ka parë. Multidimensional edhe një muzikë edhe filozofi edhe të shkruarit të tekstit. Këtu është muzika Chopinit, në fakt është adaptuar i muzike Chopinit, dhe teksti është i Gainsbourg-ut, por është
është një mrekulli. Po besoj se është muzika e Chopinit. Është e Chopinit. Vërtet? Po, e di këtë. Dhe ai thjesht e ka adaptuar për tekstin e vet. Dhe ka dashur të Çmardhënia baba-vajzë. Marrëdhënie shumë e pastër baba-vajzë. Ka dhe pak ironi kanë përshtypje në këtë këngë, ka dhe pak ironi të këtyre teorive freudiane që përpiqen sigurisht. Këto marrëdhëniet i lidhin me seksualitetin, gjë që nuk është se ndodh. Ka raste që ka devianca, ka raste, sepse ka raste, por në përgjithësi njerëzit të mund të ketë influenca, por nuk janë këto që përcaktojnë marrëdhëniet babaj, sigurisht. Po që është marrëdhënie e papara, apo? Marrëdhënie është. Po provo vetë tani me vajzën, fakt kështu i prandaj besoj. Po, po. Është e papara. Ndërkohë Mimoza duhet thënë që pasionet tuaja ishin librat, sepse babaja u ka. Edhe mamaja. Edhe mamaja, sigurisht të dy. Nga ato libra edukativ, thonë ju Mimoza, që ju asilte babaj, apo nga romanet e ndaluara, që ja merit fshehura zi mamaz dhe mbylleshin në dhomë për t'i lexuar. Jeni marrë disa vite Mimoza në fakt pasaj me piano, cilët qytetërisht, dhe kjo ndoshta shpjegon edhe faktin sepse ju sot jeni fizikante, profesioni juaj i parë është fizika, apo jo? Pa. Është astrofizika ndoshta tani? Fizika. Fizika. Dhe ju piano i moment saktuar në fillimit do t'i ruan prindit, tha duhet mësosh piano, mësosh piano, i moment saktuar kur u rritët që morët, që ishit e lirë, tha jo, piano jo më, s'po. Jo më, piano. Nuk ishi që farë. Jo, nuk, e pashë që nuk ishte talenti ime, e kuptova që unë isha e prirur për shkencë. Për shkencë, të më shumë. Dhe kjo ka ndodhur në moshën një 12 vjeçare, në mos gaboj. Çudi e madhe, po. Në fakt, Mimoza, ju keni qenë gjithmonë e pare klasës, ti dhe ta që ju njofin e di shumë mirë, kurse shoqërinë përgjithsisht e keni zgjedhur të vogël në numër, por shumë të fortë, keni pasur një shoqë të ngushtë shumë nga klasa e parë deri në klasën e 8, që quhej Rezarta, pastaj u ndat se shkuat në gjimnaze ndryshme. Po për shumë Rezarta, për shumë tani, vazhdon të jetë më shoqja juaj, jo? Jo, nuk është më shoqja ime, është një zonjë që besoj me siguri ju e njihni, por... Cila është Rezarta? Rezarta është autore një nga këto emisionet e News 24. A, Rezarta Biondi e që delë në atë? A, dakord. Keni qenë me Rezarta në... Në klasën e parë dhe në klasën e 8. Po se Rezarta ndje është? Rezarta ndje, po. Nise ke drejt, po e ka i dialekt ku fletë, po. Po në takuash me Rezartën? Jo, janë ndarë jetët, ajo ka jetën e vetë. Po ndërkohë, 8 vjetë keni ndërjur bashkë? Shumë, shoqet pandara. Si ka mos gjëndajnë kështu jetët e njerëzve, Moza? E ka fjanë gjëndajnë dherë në atë pikë sa nuk takoni më? Po përshme po do një rrugë tani, i fletë apo jo? Absolutisht, që i fletë, por... Noshta në atë moshë edhe është një moment që ndahesh, kurse kur kalojnë vitet në moshën 30 vjeçare, noshta kur ndahesh do të puqesh prapë. Po 14 vjeçare ndahesh edhe nuk puqesh më. Noza, në fakt, unë isha kurioz ta dija nëse ju keni qenë gjithmonë kjo vajza e urtë dhe e qetë që njerëzit njohin, që njerëzit kanë si perceptim, dhe ju më thatë që në fakt nuk e kujtoni asnjëherë veten tuaj si grindavece, si agresive, si xhad, si i thonë ju në Shkodër, po xhad i thonë gjithandaj, në fakt, thonë vetëm Shkodër. Xhad është xhad më shumë nga Shkodra, që përdoret në Shkodër, po. Mund të këtë patur thonë ju Moza ndonjë episod kur e kanë provuar të jem me till, pra pak agresive, dhe me siguri kanë dështuar, pas kësaj duhet të kem kuptuar që agresiviteti nuk është arma ime e jetës. Dhe në fakt çudi Moza për të aktualizuar, unë vura edhe tani për shembull këto kohë të fundit që ju keni pasur përplasje me kryetaren e partisë tuaj, Partisë Socialiste, të them partisë tuaj se s'keni ikur akoma nga partia. Jo, akoma. Moza. Prapë ju ishte qetë. Ju pash ditë ABC News-i që ishit më njëherë pas kongresit, më duket? Po. Prapë ishte qetë. Ju pash shumë vëmendje. Mora blushin telefon i thashë, blush, si ka mundësi kjo Moza, si e ruan që cink shumë. Të mua ashtu është Moza, Arjan, ta. Është vetë Moza ashtu, ta. Ishte qetë, pra, ishte më shumë me nerva, ishte Mirela Milori Gastarja, jo me nerva, ishte më shumë e, se sa ju. Si ka mundësi, Moza, ju vjen nga brënda kjo lojqetësie, nuk është se ju ja impononi vetës. Kjo është mekanizmi imi funksionimit. E kisha shkruajtur aty edhe unë them që duke i besuar teorisë Darwinit, besoj që njeriu provon shumë gjëra dhe e zgjedh atë që i përshtatet më tepër. E zgjedh? E zgjedh sepse e kupton që ajo i përshtatet më tepër. Apo nuk ka zgjedhje tjetër? Si thua, e zgjedh apo është një destini, është deston? Unë them që e zgjedh njeriu, e zgjedh sjelljen e vet.
E zgjedh thua ti më vonë. Po, provon disa lloje zgjedhjes edhe përfundimisht të... Po kjo ndodh në çfarë moshe zakonisht? Po në mosha shumë të hershme, me siguri në vegjëli, 6-7 vjeçare, jo më tepër se kaq. Interesante është raporti me profesionin tuaj të parë, Mimoza Fizi, të gjithë njohin si shkencëtarja e politikës. Si ka mundësi Mimoza që politikanja Mimoza Fizi nuk e dominoj dot fizikantin Mimoza Fizi? E them të gjë, sepse duhet të thënë sa herë që dikush dëgjon emrin tuaj, thotë, ua, jo fizikantja, po, është e mirë shumë, është e famshme Mimoza, e njohim të gjithë. Unë për shumë vetë, ku kam dëgjuar emrin tuaj dhe kam pyetur, njerës, gjithmonë janë referuar shkencës tuaj, pra profesionit tuaj të parë. Ose profesionit tuaj aktual, se të i përshon të i profesionit juaj në i famgjure. Absoluti, a i vazhdojnë tjetë profesionim, por unë politik, pavarësisht se kam hyrë para rrët 20 vitesh, nuk kam qënë për një periud të gjatë, nuk kam qënë aktive. Me qënë se edhe fusha ime e fizikës, astrofizika, ka qënë shumë impresionuse për njerëzit, edhe prandaj njerëzit... Astrofizika për ataj se kuptojnë është? Shkenca universit. Shkenca universit. Shkenca universit. Kështu që njerëzit kanë pasur rast të më njohin si astrofizikane, kurse në politikën e aktive unë kam hyrë vonë, edhe nuk ka pas kohë politikanje që të mbizotroj fizikanen, besoj. Nuk jesh lënë koha mjaftueshme. Do vi pas pak, se jam kurios të ma sjeroni pak këtë raport dhe për të kuptuar pak të ardhmen, që fëse mund të kuptojnë të ardhmen tuaj. Mimoza, si keni projektuar? Duhet thënë që ju keni mbaruar degën fizik 5 vjeçare në Fakultetin e Shkenceve të Natyrës në vitin 1985, me medalje të artë, të gjitha vjeta, pas disa viteve studimesh pas universitare në Tiranë, Mimoza Fizi, në vitin 90, ju filloni studimet në Francë, në Paris, me bursë qeverisë franceze. Vitin e pare, ju keni bërë një DA, që është një diplom e studimeve të theluara, në Ecole Normale Supérieure në Paris. Por normal superior është duhet thënë që është një shkollë... Shkolla më prestigjioze e Francës. Dhe jo vetë me Francës, kam përshqipë dhe në Europë, kjo është historia të njënga shkolla... Besoj, por në Francë është shkolla e prestigjioze. Më pas keni bërë 4 vjetë doktoraturë në fushën e fizikës teorike, Mimoza Fizi, studimet e doktoraturës keni bërë në observatorin e Paris-Meudon, në vitin 95, edhe më pas u kthyet në Shqipëri, në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, në Universitetin e Tiranës. E të është momenti të themi fix pas gjithë kësaj eksperiencë që morët në Francë, këtheni në Tiranë dhe unë këtu fusë muzikën e dramës. A, jo, në fatë, jo nuk është dhe kjo. Ja, është kjo. Le dramë, se le dramë, kjo është drama. Mbarona dhije vite dhe tëra, paf, këtheshtu, le dramë. A, mëza? E kini provuar vetë në është adhe dini. Jo, po, unë jo, jo, unë jo, së më s'ka për studime fare atje. Unë vajta për qefin tim ati, vajta për jetuar një tjetër. Jo, dakord, po, është nërshim realitetet, është vetëm që është jetë studimës. E përjetua si dramë këthimi këtu? Ka që një këthim shumë i vështirë, sepse unë kur e la Shqipëri në 90-ën, kam lërë një Shqipëri komuniste, dhe kur u këtheva në 95-ën, gjitha një Shqipëri kretë tjetër, që me zi arrita ta një. Ndërko që isha shumë e lidhur me jetën në Francë, me jetën në mjedisin shkencor frances, që është te për tërheqës. Por ishe një vendim për të këtyrë në Shqipëri dhe një vendim për cilin nuk jam penduar asë njëherë. Se ishe vendimi për të ruat ju familje në farë mënyre, ju ishe të martuar dhe kishit lindur një vajzë, ju keni dy vajza. Kam dy vajza. Dy vajza, ishit vajzën e panë atë momente, apo jo? Edhe për të mbatë të familje të bashkuar, ju të ruat të këtheshit. Një nga arsyet, po edhe arsyet tjetër që unë besoj që kisha shumë për të bërë në Shqipëri, besoj e në atë kohë edhe... A, dekord, pra të... Kisha shumë për të bërë në Shqipëri, kisha... Të të rishte kjo gjë? Po, ishte një sfid, ishte një sfid. The, Shqipëria është vëndi virgjër me eksperienci që kam mund të biti shka atje? Po, dhe nuk jam penduar, kam bërë shumë gjëra për qishë në 95-ën, po. Dhe fakti pasaj që më vonë... Po të kisha nëjtur në Francë, me sigurin nuk do të kisha pasat impact jetë, gjitha të historira që kam pas në Shqipëri. Pra nuk jeni penduar, më dha? Jo, absolutisht nuk jam penduar, ka qënë një rrug e vështirë, po gjithmonë rrug të vështira janë më të bukurat. Kjo është konkluzion i jetës ime. Më të vështira, më të bukurat. Më të bukurat. Duhet thënë, Mimoza Fizi, që ju keni ngritur në Shqipëri lëndën e astrofizikës, nuk e egzistuar para jush? Jo, ka egzistuar në nivele rudimentare astronomi që zhvillohet kryesisht nga matematikanët, ndërkohë që astrofizika është shkenca e fizikanëve. Ndërkohë që jepni dhe lëndën e matematikës kuantike, mekanikës kuantike,
Prej 20 vjetësh, Mimoza, ju keni mbajtur lidhjet ngushta shkencore me Institutin e Astrofizikës në Paris. Dhe vazhdojnë të mbani dhe sot, apo jo? Po. Dhe nuk ka vit që ju mos shkoni atje në fakt. Çdo vit ju shkoni patjetër. Edhe shumë herë brenda një viti. Edhe shumë herë brenda një viti. Pra, në familje nuk e keni lënë asnjëra të vend. Jo, ai është, domethënë unë jetoj midis Parisit edhe Tiranës, shpirtërisht, se fizikisht jam më tepër në Tiranë. Në politikën aktive hyt pra 97-ës si shtam Mimoza. Fillimisht patë të oferta nga PD-ja, më duket, por nuk pranuat. Ka pas, po, një. Sa po u ktheva në 95. Sepse aty në Francë morën një kulturë përgjithsisht të majt. Po, kulturalisht të majt. Po, ambienti ju e dini, ambienti intelektual francez është përgjithsisht i majt, ose të paktën në mjedisi shkencor, i shkencave të natyrës, nuk e di për këto shkenca sociale. Ma di aty gjen një spektër të gjërë të së majtës duke filluar nga ekstremit deri tek e majta e qëndrës. Ma di e them noshta pjesa ekstremit është më e vlerësuar. Dhe aty kam njoft edhe ish komunista francesë që kishin ardhur edhe në kohën e komunizmit që kishin ardhur, kishin vizitur Shqipërinë. Shqipërinë, po si turistë, po. Ose shumica francesëve kishin dëgjuar Radio Tiranën. Frëngjisht, po. Frëngjisht, ka pas një emision frëngjisht. Në disa gjyka pas kini e shërosish frëngjish gjithë ndaj? Po, kjo emisioni Radio Tiranës në frëngjish ka lanë shumë gjurëm në Po, sepse në Verogja ti e di që e donë të shumë atë gjurëm. E donë të. Dhe kjo ka bërë që unë të isha edhe në dije që egziston edhe një emajt nëryshe nga jo emajt atë mersisht e vështirë që kemi kaluar në periudën e komunizmin Shqipëri. Dhe ko ati në Francë, ju që kishit një mikë, tua në francez? Kolegu im, po. Kolegu, po. Kemi bërë bashkë doktoratën, Nikola, a i është normalien, i ekolë normalit. Ekolë normalit, dhe bënim doktoratën mitë njëtën tem, kishim profesorin e përbashkët, dhe a i me gjithë formimin e erëzakonshëm në fizikë, nga e shkollë që vinte, prapë, gjente një, e kishte si pjesë të jetës një kontribut politik. Dhe kontribut të shkallës gratë. Shkondër me trotë, shpondante... Shpondante gazetën e gazetën majtë. Nuk e kujtoj emrin e gazetës. Dhe gjithmonë ka impresionuar kjo mënyra se si francezët e shohin kontributin politik, që e shohin si një kontribut qytetare. Dhe do të kisha ndëruar shumë që edhe shqiptarët, pjesa që do një politik të themi fisnike, të tashojnë politikën të tilë si një kontribut qytetar. Në fakt, Moza ju thoni, politikane e Moza Afizi jende nuk e ka dominuar fizikanen. Se themon, e keni thënë ju. Po, po, po. Nuk ka patur koni mi aftush në dispozicion, këtë më thatë pak më parë. Jam kurios të dimi, Moza, qa lidhje shkam për shumull, qa lidhje mund të ketë, që se ma shpullu me fjallë të thjeshta, midis shkencës që ju me cilën merë një tani dhe studimeve që ju bëni, së bashko me, sigurisht, nuk keni vetën, keni një kolegë shqiptare, më duket, po keni dhe kolegë francesë, ju prekosh i Moza, duke që se merë me astrofizikë, ju prekosh merë me zbulimin e planeteve, e planeteve jashtë sistemit djelor. Po. Por, jo vetëm kash, po merë dhe me planetet që janë shkëputur nga jullë të tyre. Po, ka 20 vjetë që planeti parë është zbuluar jashtë sistemi djelor, është një teknik e jashtë zakonshme, dhe më thënë të arrisht të zbulosh një planet jashtë sistemi tonë, pra në një yllë të largët, i cili e verbon me dritën e vetë planetin që është shumë i errët dhe shumë i vogël. Deri në vitin 95, ka që një hipotezë, me ndosh që s'kemi për të arritur asë një herë t'i kapin. Dhe sot, numëri tyre ka arritur mbi 2.300, 2.400 që janë zbuluar tashmë me metodat nëryshme. Po kush është Kepleri i zbulon? Kepleri është ka 3-4 vjetë që është hedhur, është teleskopi i cili ka prodhuar më shumë planete jashtë djelore, është shumë i sukseshëm, edhe po kryesisht ata janë të fokusuar tek planetet që sillen rreth yllit vetë, kurse planetet e lira që janë objekti punës time, janë objekte të cilat janë zbuluar vetëm në 4-5 vitëshin e fundit. Por që janë të planete? Që ju i quani planetet lira? Ka dy hipoteza, ose janë planetet që janë larguar nga për arsyt të energjisë madhe që kanë pas, nuk kanë duruar të rinë prandilit vetë edhe janë larguar, ose një teori tjetër është se ashtu janë formuar. Por nuk janë shkatruar, janë larguar? Jo, janë larguar edhe vazhdojnë atë jetën e vetë në hapsirën dërriore.
Se ju thot për shkak të energjisë ndoshta të madhe që ka pas dielli. Jo, energjisë vetë, sepse në qoftë se një planet ka një energji shumë të madhe, ai e përballon forcën tërheqëse që ushtron në dielli vetë. Ikën nga graviteti. Ikën nga graviteti. Dhe sa janë të tillë moza, me që ka vetëm 4-5 vjet që ne kemi punuar shumë bashkë me atë kolegen që ju thash. Kur thoni ne, keni fjalën për grupin Paris apo jo? Jo, grupi i Tiranës këtë punën me planetet jashtëdiellore e zhvilloi me një universitet italis, me Universitetin e Leçes. Ah, dakord. Po. Dhe kemi punuar shumë për këto objekte, duke supozuar që është një mision Euklid që do të hidhet në hapësirë për domethënë ndoshta për një 2 vjet edhe. Është mision, është projekt amerikan. Europian apo amerikan? Është europian. Europian. Edhe Euklidi synon që të shohë drejt qendrës galaksisë dhe do të jetë një mënyrë shumë e mirë për të zbuluar se sa është numri këtyre planeteve. Ne kemi llogaritur paraprakisht edhe po prisnim hedhjen e Euklidit kur s'ka një muaj që është vendosur që Kepleri, ky teleskopi i famshëm, që nga 7 prilli deri me 7 korrik do shikoj drejt qendrës galaksisë me qëllim për këto planetet e lira. Kur bëhet fjalë nga 7? Është në proces tashti dhe ne, domethënë për një muaj po presim rezultatet. Po, përgjithsisht ka do kohë një çik që të përpunohen të dhënat. Pak a shumë, viti tjetër. Po brenda këtij viti do ketë rezultate. Dhe ne do të kemi mundësinë që të krahasojmë rezultatet tona teorike me prurjet. Me fjalë thjeshta në parim, ç'a presim të mësojmë në fund të vitit? Të mësojmë numrin e planeteve që janë shkëputur nga... Presim të mësojmë numrin e planetet, sa janë masat e tyre. Planetet e lira. Po, planetet e lira. Çfarë rendi masash janë, kjo është e rëndësishme. Edhe se si janë të shpërndara në galaksi. Vetëm kaq. Kaq është mirë, s'është pak. Moza, pyetja ime është e thjeshtë. Midis saj bote që ti sapo më tregon. Po, vatet e ti tani e shikon, sepse nga planetet, po. Midis saj bote që ti po më tregon, moza. Dhe midis reformën drejtësi që ne presim të bëhet tu. Si mund ta kesh mendjen e reformën drejtësi, moza? Se ti kur më tregon për të, ti mua bën të ndëroj. Reforma drejtësi mua nuk më bën të ndëroj. Kur ti më thua ari do marrin vesh sa planetet lira, ku janë, si janë, pa çfarë forme kanë deri atje, në fund të vitit unë filloj të ndëroj me zipres, dhe sa kur më thonë që reforma drejtësi do të ndryshojë jetën tonë, unë të shpërohem, sepse nuk e besoj dot. Si ka mundësi? Jo, pyetja ime është e thjeshtë në fakt, pa bërë ironi. Po pyetja ime është si ka mundësi që ne na bëjnë të ndërojmë gjërat që nuk i prekim dot, që janë kaq larg dhe gjërat që janë kaq afër, na trishtojnë. Gjërat që janë kaq larg janë na bëjnë të ndërrojmë sepse edhe na mrekullojmë për forcën tonë si njerëz që kemi arritur të shkojmë aq larg. Kështu besoj unë. Pra nuk është unë jam shumë kur arrijmë të kemi një zbulim të tillë, unë jam ndjehem shumë krenare që jam njerëz që i përkas kësaj bashkësie që njësh që janë kaq inteligjente sa të shkojnë edhe mira edhe miliona vite dritë larg. Pastaj është problemi kolektivitetit, është normal që shoqëria njerëzore gjithmonë e ka pasë vështirë ta gjejë rrugën e vetë, kurse mua si person më pëlqen këtë dyzim, pra të jemi disë shkencës egzakte edhe këti realiteti që ju e njifni shumë mirë, sepse si politikane, me qënë se jam politikane aktive, më jep një cilësi të ndryshme, pra nuk jam një politikane tradicionale, dhe s'kam tentuar asë një herë t'jem politikane tradicionale, sepse besoj që kjo cilësi ndryshe që kam mund të kthehet nuk noshan jo në superioritet, po ka një farë sharmi që e bën të dalloj, edhe që ma bën që ta shoh politikën ndryshe. Edhe më jep kurajo, që kur jam e vendosur për të bërë diçka, unë nuk hezitoj edhe në politikë. Po çndjesi ke Moza për shembull kur pa pritur ti moment saktuar shikon veten me syt nga qielli, pra nga planetet e lira, dhe pastaj me syt nga toka. Nga këto budalliqet e vogla këtu. Po jam mësuar tashmë me këtë dyzim. E përjetoj, jam mësuar. E përballon normalisht. E përballoj normalisht. Nuk ke momente për shkak të përhumbjes në jetën tënde. Po masa edhe mund të kemi përhumbje. Jo, kam vërtet për shkak të momentit saktuar. Për shkak ai vazhdon mbledhjen atje të kryesisë, ku diun, hedh gotën atje këtej, mbledhjen e grupit atje hedh gotën, zihet me blushin e kështu. Dhe ti moment saktuar për shkak të fab, ku diun, ke një moment e gjej shpëtimin atje. E gjej shpëtimin atje. Po, sigurisht. Pra në fabrikë. Dikush tjetër nuk e ka atë rrugën e shpëtimit, unë e kam. Pra e ke forcë që e ke kthyer në pikë të fortë. Absolutisht, është në forcë.
që kur je në një realitet që nuk të pëlqen, mund të ke një mundësi që të largohesh, të paktën me ndërish për pak kohë. Dhe kujdese, se ti ke mundësi të largohesh shumë mirë se ne të tjerët, që nuk e njohim të zanat. Ti e di rrugën me mozat, ti nuk përplasë e shkur. Se ne të tjerët shtë bëjmë. Dhe të ndërishosh pak. Du të mësoni pak shkencë. Pak shkencë, po. Në fakt, Mozej, jam shumë kurios të di. A ka një lidhje me shkencës tënde, pra, le të quajmë fizikë, fetit, ako, për tani janë planetet që ti merresh, apo jo, astrofizika, me politikën? Ka një lidhje? Ose ti a mundohesh të lidhësh? Nështë pyetja mund të ishte që shkencat e natyrës a kanë lidhje me shkencat sociale dhe me shkencat politike. Po, nuk duhet ta bëja kështu se këtë ishte shumë e përgjithshme. Unë duhet të më gjesh ti një lidhje. Si e jetoj unë? Si e përjeton ti, po? Po, shumë herë, ashtu si që thash, në fakt, përpiqem të mos jemi politikane tradicionale. Jo, unë duhet të them këto dy lloj shkenca, se politika është një shkencë apo jo? Mund të disa matrica që i kam nga shkenca mund t'i aplikoj edhe në politikë. Që ndodhë për shumë, dhe këtira të janë pikat e rëbashtë? Për shumë, e biseduam edhe adit, ju thash qështja e vdekjes termike të universit. I kështë, më përndes për e thoshe sepse duhet ma tregosht ti atë, se o mund të gaboj. Po, është... Tre trupa, dhe ti, jo tre. Kur disa trupa... Në përgjësi, diferenca temperaturave e bën në... detyron lëvizjen. Në qo se trupat kanë jetën temperatur, nuk ndodhë as gjë. Pra nuk ka jetë. Mirë një shëmbull. Zysh, luden. Një shëmbull. Mirë një shëmbull. E kam... Në thua në qëse trupat... Në qëse trupat... Qeliza, që të funksionoj duhet pa tjetër që aty të ketë shkëmbime të cilat ndodhen nga ndryshimet e temperaturave, ose motorët e makinave, ose frigoriferët, gjithë makinat janë ndërtuar me bazën e ndryshimit temperaturave. Është një, dhe më dhe ne kam të vështirë ta shpjegoj teorikisht, po termodinamika... Kur thua motorën e mjësë, se kjo më pasionon shumë. Kur thua motorën e makinave, ke fjanën që në motorën e makinave, si shka ujtë në grotë, ka dhe ujtë ftohtë. Se ndryshe... Nuk do funksionon të apo jo? Jo, nuk funksionon. Një motor nuk funksionon në qofë se nuk ka diferencë temperaturash. Pikrish pra. Pra, në disa tuba kalon ujftot, në disa tuba kalon ujngrot, po të themi në mënyrë banale, vulgar. Kjo e bënë që të... Dhe kjo kryon ekilibrin. Ose në frigoriferi, një e dini që duhet pa tjetër që të punoj motori frigoriferi. Frigoriferi punon që të zjerë një ajer, duhet zjerë pa tjetër një ajer, që të frigoriferi të ftohet. Po. Jo, e kam fjallën që gjdo motor është i nërtuar mi bazën e diferencës temperaturave. Po nuk pa diferencë temperaturave, nuk ka lëvizje, nuk ka lëvizje termike, nuk ka jetë. Pra motori nuk funksionon më? Nuk funksionon, as jeta nuk funksionon. Kjo ndodhë në shkencën e? Dhe para disa dekadash, të temi nështë dhe sheku, është diskutuar vdekja termike e universit, është një nga termat shumë të diskutuara në shkencë, që nështëta universit të themi do të vazhdoj të egzistoj, por në qovë se do vi momenti që gjitha temperaturët do t'jenë barabarta, atëherë nuk do t'ket asgjë, nuk do t'nodhi asgjë. Pa në qovë se për shumë do themi që do t'ket vetëm dje gjithëndej. Dhe më thënë, mos jetë, të tërë kemi djelin, kemi dhe planetet tjera. Po të ketë një temperatur unike, atëherë nuk do t'nodhi asgjë, nuk do t'ket jetë, nuk do t'ket lëvizje termike është fjalla, dhe kjo quhet vdekja termike e universit që është diskutuar shumë edhe është një çështje që diskutohet edhe filozofikisht. Dhe unë e kam pas duke, e pas gjithmonë në mendje këtë situatë fizike, kam menduar se çfarë po ndodh në Shqipëri. Po pra, për të ardhur politikë tani. Në politikë ne kemi forca të ndryshme politike, të cilat normalisht duhet jenë të ndryshme për të prodhuar një motiv politik. Sigurisht se pastaj do të ndryshojmë për çfarë shkojmë të votonin. Po, nëse forcat politike ngjajnë dhe bëjnë një lloj, atëherë nuk ka më motiv politik. Pra nuk do të ndodhë asgjë dhe kjo është një vdekje politike. Pra ka vdekje termike dhe vdekje politike. Dhe unë them që ne në Shqipëri mund t'jemi në prag të vdekjes politike, për deri sa forcat politike kryesore janë plotësisht të ngjashme me njëra tjetërën. Nështëta para 10 vjetësh Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kishe një diferencë të madhe, të paktën nga pikpamja e demokracisë së brëndshme. Edhe si ideologi dhe si... Kurse sot janë dy rilindja dhe Partia Demokratike janë dy forca politike që ngjajnë krejtësisht me njëra tjetërën, dhe nuk kam më motiv politik. Dhe në Shqipërinë tonë, politike nuk do të ketë motiv politik, në qovë se nuk do të ketë zhvillimet reja politike, në qovë se nuk do të dalin forcat reja, të cilat do të kryojnë të diferencën dhe do të shpëtojnë politikën shqiptare nga vdekje.
Derisa dhe ato të rrezikon një ditë. Kjo do të ishte një nga aplikimet e asaj shkencësime. Vdekja, jo për të parë. Vdekja termike ka, vdekja termike zonja zotrinj, por ka dhe vdekje politike. Sonde pas kaq kohësh këtë gjë e biseduam me Mimozën dhe kjo do jetë një gjë që unë do të përdor shpesh, sigurisht në kontekste ndryshme, do të abuzuar pak sepse. Jeni i bindur. Po po, unë po vetëm. Ani ta shpjegoj siç duhet. Jam i bindur, okay. Sigurisht ka debat fakti nëse janë njësoj PD-ja dhe Rilindja si shton ju. Unë besoj, unë duke njoft situatën nga afër, ja, se janë njësoj. Njësoj, jo, Mimoza, po janë shpesi janë ndryshe. Të gjitha forcat politike të parlamentit pak a shumë aty aty sillen rreth. Dakor, Mimoza. Pyetja ime është e thjesht pas kësaj. Ju edhe Blushi, dhe me siguri njerëz tjerë që ju situash që ju përkrajnë në këtë momente, me siguri prisni nga qasin në qas, disa thonë shtator, Blushi thotë ende nuk e dinë se do bëjmë apo jo një lëvizje të re, ti nuk e dish do më thuash tani, e zënë se e bëtë, Mimoza. Pse me ndoni që do jeni ndryshe, pra do keni temperaturë tjetër, me qëllim që mos vazhdojmë të jemi në vdekje politike? Ne, ju thatë prisni, ne nuk po presin faktikisht, dhe në qovë se është diçka që mund të ndodhë, kjo vjen nga fakti që shumë qytetarë shqiptarë na e kanë kërkuar. Duke parë reagimin që kemi pas me Benin në Partinë Socialiste, duke parë se çfarë përpjekje dhe çfarë sakrifice kemi bërë për të munduar që të ndryshojmë diçka, pa shpresë faktikisht në Partinë Socialiste, ne kemi pas kontakte pafund nga qytetarët, të cilët kërkojnë që ne të bëjmë diçka tjetër. Dhe jemi... Këta qytetarë që janë, Mimoza? I keni identifikuar, janë njerës cilët votojnë? Janë një grup i fizionomisë tonë, dhe më janë qytetarë normal të Shqipërisë, jo, kanë fjanën votojnë majtas? Jo, gjitha forca, gjitha forca. Orientimeve politike. Dakor. Nuk ka lidhje fare... Janë zhgënjyrë ndoshta nga gjitha parët? Janë të zhgënjyrë nga vdekja politike Shqipërisë, besoj. Dhe kërkojnë që... Besojnë që në Shqipëri duhet këtë diçka tjetër. Se sa gjithë kjo kërkesë mund të këtë konvergjensë drejt një force politike, kjo varet edhe prej nesh edhe kryesisht prej tyre. Po sigurisht. Kryesisht prej tyre. Por pra, Moza, në qëse do të ketë diçka, do të ketë diçka kretë nërshë. Pra e Moza Avizi, me që forën pak më parë Planet e Lira, që shkëputen nga djeli i tyre, nga jullit i tyre, a mund të themi sot që Moza Avizi dhe Ben Blushi, pse jo, dhe ndoshta në i tjetë që ende nuk është konfirmuar, mund të konsiderohen si planetet lira, Moza ti endi vetë si një planet lirë që ke iku nga Ylli Jot, pa Ylli Jot të rast nuk është Rama, sigurisht, po është Partia Socialiste, apo? Mirë, edhe ashtu mund të mendojmë, me qënë se jemi, në qënë se bëjmë në gjashmërin, jemi sigurisht, metafora, trupa me energji shumë të madhe dhe nuk mund të suportojmë atë loj liqësie që mund të kishte pasaj sistem. Në besoj që gjithë të trupa dhe mund të gravitojnë bashkarisht për të krijuar diçka tjetër. Një sistem tjetër ndoshta? Një sistem tjetër ndoshta. Mo duke një frikë Moza Avizi, duke kruaj një sistem tjetër, do bëheni një sistem dhe ju, si sistem edhe tjera. Edhe mund të riskoni të kreti një temperaturë. Unë nuk kam asë një frikë. Fare. Të në kjo varet se qarë me nëj njerëzit, sepse unë e di vetë, se qarë bë vetë, unë jam e sigurët. Por gjithë që është jashtë se sa besojnë të tjere dhe se sa kontribojnë dhe se sa mështesi njerëzit për ta bërë. Moza Avizi, jam shumë kurios të di. Në këto mëndi po flasim, u bënd disa javë, në fakt disa muaj që jeni kontakt me njerëzit. Keni këto kontakte në gjithë Shqipërinë, apo vetëm në zonat veçanta? Po shtrihemi në gjithë Shqipërinë, sepse njerëzit na kontaktojnë për mes telefonit, për mes e-maili, dhe ne gjithmonë jemi përpjekur të jemi prezent atje ku njerëzit na kërkojnë. Ishim në Fier para pak ditësh, në një takim shumë të përzemërt me njerëz fisnik të qytetit të Firit edhe të zonave rreth Errotut, bashkëbisedua me ta, me të njëjtën frymë siç bashkëbisedojmë në Shkodër, kemi qenë në Berat, kemi lvizur për të ditur se çfarë duan dhe çfarë mendojnë njerëzit. Po Blushi vet për shkakun kur ju bisedoni me thëmi Moza, si mendoni ju, është i bindur në shtator ose në tetor do dali, se thua do ta shpalli ai ju, nuk diti kusht tjetër, lëvizjen të uajtëre? Pra, e keni ndarë mundi, mos dhe të bëni këtë gjë, apo jeni akoma në testim, se shton njerëzit? Ne jemi të bindur që do bëj maksimumin për të përgjigjur kërkesës njerëzve. Po thash, kjo është një proces bashkëveprimi me njerëzit. Dhe mështetja tyre, entuziasmi tyre është themelor. Pra, nuk varet vetëm nga ju, apo? Nuk varet absolutisht vetëm nga ne.
ju thoni moment saktuar me moza, unë besoj te njeriu, historia e njerëzimit është shumë e bukur. Një zhvillim i pakrahasueshëm për nga shpejtësia dhe performanca, sa larg mund të shkojnë njerëzit, duke u referuar gjithmonë planeteve, planeteve të lira sidomos, a do e pushtojnë universin, është tepër herët fatkesish për mua i ta themi tani. A do e pushtoj njerëzit universin? Kjo është një pyetje që ne nuk mund ta japim përgjigjen sepse ka shumë njerëz, edhe filozof, edhe fizikan, edhe njerëz të intelektit të lartë, të cilët shpesh pyesin, a thua njerëzimi do të jetë në gjendje ta ruajë vetveten apo kapacitetet e tija veçshkatruese janë kaq të mëdha sa që mund të mos ta ketë të gjatë. Unë jam njëri optimist, duke parë historinë njerëzimit, unë besoj shumë që njerëzimi do arri gjithmonë duke kërkuar rrugën e vet, do eci shumë përpara, do progresoj. Pra, ti më zap beson që njerëzimi nuk do zhduket një ditë? Unë besoj që njerëzimi nuk do zhduket. Mua më vjen aq i natë tani, më zap që pas kësaj që sa po flasim planetet, ne detyrohemi prapë të kthehemi me këmbë në tokë, dërgoj që kësha qef së rinë më qiell. Se dhe kjo, mua për shumë që unë që kam qenë gjithmonë larë shkencave të natyrës, lëndë që i kisha të merë, më dhe kisha duhet pa tjetë t'i kaloja, se ndryshe të ishte një të merë për mua, me shumë vonë unë ka filluar të shof nga qieli, dhe këte kam bërë sigurisht në mjetë ekranit, sepse ndryshe sërse kam në imunësi tjetër, dhe tani që rash kontakt me ju, se kisha dëgjuar për ju, u apasionova shumë dhe edhe prap, dhe tani që po flasë, më zhejam shumë gjithmonë kurios, ta di them, pëse kam të kjo me moza ka një ka një zanat kaq interesant, kaq të bukur që ndoshta pak njerëz në botë kanë këtë fat që ta kanë. Ka astrofizikan, ka disa mira. Po prap nuk ka siç ka jurist për shkak të ekonomistë apo jo. Jo, nuk ka, por janë më të pakt, janë më siksor sigurisht. Sepse nuk është një zanat edhe aq dhe aq, se thuash, komerciale të themi ose aq trending këto momente. Në fakt shtetet e zhvilluara e kanë, po investojnë shumë në fushën e astrofizikës. Sepse është e detyrueshme që njerëzimi duhet të shofi për perspektivën e vetë. Po në Shqipëri? Në Shqipëri kemi grupe shumë të vogla, Shqipëria nuk ka kapacitete për të financuar në këtë drejtim, por edhe financimet janë në grup shtetesh, kur është fjala për të hedhë një teleskop për shembull, kemi një grup shtetesh europiane që mbledhen bashkë për të hedhë një teleskop, se janë objekte me kostot jashtëzakonshme. Edhe ndërkohë që janë të mbështetur edhe nga ekipe shumë të fuqishme. Do ta sigurt. Po le të jo. Do të bëjmë një xhiron qiell. Ku do ikim? Në qiell. Në qiell. Po. Ja, i sekondë, Ja, le të më thuat diçka më shumë se unë këthe kam mbaruar të xhiron qiell tani sepse ka emocione bla. Jo, do të ikim një xhiron në qiell, them. Ne të kthehemi për një minutë. Vërtet? Po. Ah, dakord. Tani erdhi momenti. Më mirë tani. Ikim me mozën se jemi sigur plak, nuk bie masinë për plasemi. Ikim. Mene në studio e Moza Atlizi, deputete, dëmëtë dhe majtë dhe të venë, dëmëtë dhe majtë. Moza Atlizi, në një portret, si që e këni parasier. Mene në studio, bravo, banane rrë e shtryve, këna si e latë dhe Mospini Vera, pini pije të mamë. Në këtë kohë, vape që ka filluar, Sofia, asistentja ime, Sofia që vishet me zetë dhe është bjonde. Micho Barisi që në gjeras me pje nga Rauch, kompanija austriake, 100 vjeçare në treg, dhe DJ Qeri, tashmi ndërkomtarizuar. Jam dhe pak minuta e Moza Fizi në studio. E Moza, që së kujton kjo kënga? E una i sos nuka njente, e una i sos nuka njente. Vamos lá! Vamos lá! Estou me dando aqui o canga.
më kujtojmë në gjithë madhe, faktikisht. Ja, të dregon ledi, jo. Nona e visto ancora niente, ju shkodranë të fisë një italisht, apo? Po, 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 okej. Të dregon ledi. Dhe s'keni parë gjë akoma, absolutisht. Akoma s'keni parë gjë. E, Moza, jam kurios të di, me gjithë kam këtu, kur thot ky Rama s'keni parë gjë akoma, për që e ka fjallën? Kur e tha atëherë. A, kur e tha atëherë, po, është më aktuale. Përmendimin tim, e tha atëherë, po mua më duhet se e thot çdo ditë. Me veprimet që bën, me lojën, se si e luan, që ju do e votoni reformën pa tjetës, keni ç'bëni, i thot atyre të opozitës, jeni detyruar, bëni kështu, po ju do kaloni, me një këmbë do vini, etj. Çdo thot, pra, ç'a është në thelb? Ç'a plani ka ai, më thot? Unë kam përshtypjen që kemi parë shumë faktikisht, edhe kemi tepruar në të parë në këtë qeverisje, edhe shpresoj që të mos thellohet kjo të parit akoma. Por në rastin e asaj që thoni ju reformës në drejtësinë, po përpiqemi që ta mbështesim këtë reformë. Vërtet? Po ju në këtë moment e mosa, po të kuptuar diferencën. Ju jeni që reforma të kaloi edhe pa këtë, pra duke na shkaluar të nenin 88, të pikën 88 të draftit të Venecias, që kërkon opozita thot, të pranoj 88 në Rama, thot, dhe ne e kalojmë. Ne e kemi mbështetur në variantin që është propozuar nga ekspertët dhe mbështetur edhe nga faktori ndërkombëtar. Po kjo është gjuhë, okay, kjo është gjuhë që nuk thot gjë. Tani kanë ngecë vetëm në këtë pikë. Me që kam folur me ekspertët, varianti aktual është një variant jo politik, dhe në qoftë se do të kërkohet që të bëhet kjo miksimi, që të ketë me vendet e rezervuara, do më thënë këto... Pra ju besoni që këtë variant që është, thonë ju, me këtë variant Rama gjithësim të gjithë rrasë nuk e kap do të drejtsin. Edhe pse janë 2/3. Se me formule 2/3, Moza, ju e dini shumë mirë që nëse nuk arrije dot me 2/3, gjithmonë qeveria që është në pushtet në atë moment, ka gjithmonë më shumë mundësi që të kapi ose të emëron atij njerëz të saj. Jo, me çfarë kam pyetur ekspertët, është që do votohen për shembull kandidatura që vijnë nga avokatia, për shembull. Ka disa kandidatura që vijnë nga një trup që është jashtë politikës. Edhe këto kandidatura do votohen dhe e mira është që personit që do të fitoj të ketë mbi 2/3 e votave. Dhe në qëse i kam i 2/3, do më thënë ka marë konsensusin e gjitha forcave politike. Por qëse si ka? Dhe në qëse si arrin, atëherë do prej tyre do fitoj kandidatura që ka marë më tej për vota. Pra? Por gjithsesi, jo, e kisha fjallin, gjithsesi prurja është jashtë politike. Prurja, emrat. Po ju besoni që ka në Shqipëri për shumë sisteme ose mirë rjetë që janë jo politike, Moza, ju që e njëfri Shqipërin gjithës. Gjithësësi, këto prurje jashtë politike janë në diçka më ndryshe se sa të bëhet një kompromis. Po ndryshon, mua prapë duke t'hipokrizit, ndryshon thjesht nuk është zyrtare, por në thelb de facto, ju dini shumë mirë që politika do fusi hundët. Kjo është fatkeqësia, do më thënë, që e bën edhe... Është puna e korupcionit, Moza, që të gjithë e din që ministri kur bën një korrupsion, sigurisht që nuk firmoz vetë. A? Nuk firmoz vetë. Për kjo zotë thotë që parat nuk i merë. Ose drejtori, ose nuk ka rëndësi. Pra duhet them, pse duhet pa tjetër që në emër të kësaj të mos me të kozerat ajo pikat e fetet. Edhe pse të gjithë e di që është hipokrizi kjo në fakt, më thelbë. Në momentin, duke ditur se cilat janë forcat politike që ne i kemi dhe të cilat do të vendosin për të ardhmen e kësaj reforme, kjo është një tregus i cili deprimon shqiptarët, të cilët... Po ju thoni që e mbështesim ndërkohë, ju blushi jeni parlament, ju thoni e mbështesim ndërkohë. Ne mbështesim se gjithsesi besojmë që është një hap, sepse në këtë reformë përveç këtyre pikave të diskutueshme ka disa elemente pozitive, të cilat mund ta çojnë drejtsinë shqiptare, domethënë të jetë një reformë e cila mund ta përmirësoj sistemin e drejtësisë dhe mund të gjithashtu edhe të ndikoj për të pastruar edhe politikën shqiptare. Ne besojmë... Ose për pastruar ata rival që nuk duhet janë politika, apo jo? Apo ju nuk e shifni me këtë sy? Po, tashti, në qoftë nisemi nga historia njerëzore, do më thërë edhe lufta midis bandave ka qenë një nga faktore që ka zhdukur të keqen, por unë them që kjo reform do të tentoj që këtë betejë ta bëjë në emër shtetit. Jo në emër të betejës midis bandave.
Edhe në fakt do bëhet në emër të Betejës në zbandave apo? Jo, unë shpresoj që reforma të çojnë atë që Beteja pastrimi të ndodhë përmes shtetit, pra të forcohen institucionet në mënyrë të tillë që edhe politika shqiptare të pastrohet, sepse nuk është vetëm kjo ky nen i diskutueshëm i cili mund të deprimoj shqiptarët për të mos besuar në reformë. Në reformën drejtësi, ka disa elemente mjaft pozitive aty të cilat duan mbështetur. Edhe i duhet dhënë shansi që të aplikohen në sistemin e drejtësisë. Mosa tani, para se të falenderoj që merrën studio sot, do të shihemi prapë sigurisht se udhëtimi juaj ndoshta rrugëtimi sapo ka nisur dhe unë shpresoj që të jetë i gjatë kuptimin që të mos lodheni rrugës. Për të shuar dhe kuriozitetin e njerëzve, më vijnë disa mesazhe këtu, më vijnë pafund mesazhe shumë të mira për ju, po që unë po i kursej, po zgjedh një ose dy që më thon çani, lutem pyetë zonjën Afizi, për sinë kemi shumë respekt nëse Edi Rama do ju jepte poste në qeveri Blushit dhe zonjës Afizi, ato kishin këto mendime këto të dy? Absolutisht që jo, kjo nuk ka të bëj fare me postet, por... Jo, nëse ai do ju thoshte, do ju propozonte poste kur në qeveri, moza, ministre, do të ne kishte propozuar atëherë. Po. Ngjarjet ishin filluar ndryshe? Jo, unë them që edhe në një pozicion të tillë nuk do të kisha toleruar këto problematika të mëdha që ka pas qeverisë. Pra, dhe do të kisha distancuar pavarësisht nga pozicioni. Pra, për ju, Mimoza Afiz, demokracia prevalon, është më e rëndësishme se sa fati personal. Absolutisht po, sepse e kam treguar me fakte. Unë isha deputete e Partisë Socialiste dhe pranova që të... Unë ju besoj. Unë personalisht i besoj sepse e di, e kam ndjekur rrugtimin tuaj. Mimoza, unë kam përgatit një pyetësor fare të thjeshtë të shkurtër për qefin tonë, me që jemi në prak fushate, apo jo? Se fushata po thuaj se ka filluar, se vitet janë zgjedhjet. Po. Intervista gjuhet, socialistët e zhgënjur. Atëre, Mimoza Afizi, ku ndryshon një socialist klasik i 91-shit nga njëri linda sot? Nga idealizmi. Nga idealizmi. Mimoza Afizi, qfar profili politik pritet të kenë të majtët e lëvizjes tuaj në shtator? Jo vetëm të majtët, qytetar normal. Unë them të majtët, sepse dua të fokusohem tu. Profili politik, qytetar... Se do të mbetë një gjithësi një lëvizje majtë që se kryoni, apo nuk ma më dhja se dhe shkoni djathës. Po... Ideologia juaj, pra, sa tu ashtë... Programi juaj do jeti majtë? Më shumë them drejt qendrës, duke pasë se çfarë kërkesash kemi nga qytetarët. Dakor. Dhe profili do të ishin një qytetar normal, njerëz të biznesit të vogël, të mesëm, intelektual, njerëz që i afrohen politikës për të kontribuar si ai kolegu im Nikola që ju thashë. Po, pra në Francë. A do t'i mbështesni shtresën e mesme këtë vend? Duhet ishte një nga objektivat kryesore. Qa modeli socialisti do t'i propozojë shoqërisë shqiptare, më thonë? Socialisti? Doni që t'ju jap një emër? Një emër, po. Mimoza. Mimoza Afizi, po sigurisht. Qfar do t'i thoshje sonde një socialisti ende të lëkundur, Mimoza? Që zdi qatë bëjtë, anise, është i lëkundur, është i zhgënjuar në këtej? Po ndërkohë thotë, qatë përmita një të vetët e Blushi, të Moza, apo... Unë në këti socialisti do i thosha që ka disa muaj që e ka parë me sytë e vetë se qfar përpjekje tjerë zakonshme kemi bërë për t'i dhënë shpresë demokratizimit asaj partije, dhe s'kemi lën element pa përdorur, s'kemi lën asë një shpresë pandezur, dhe përfundimisht të gjithdo gjë është e pa shpresë. Pra, rilindja nuk jep më shpresë asaj partije. Mimoza Afizi, si do të joshje ti dhe Blushi të rinjt që të vinin në lëvizjen tuaj të re? Që ti bashkosh në lëvizjes tuaj? Ju thoni joshje, nuk e për momenti nuk e kemi ideje në joshjes. Unë e them thjesht joshje, po e kemi se do t'i bindni, se do t'i bëni që ata që duan, pra t'i mbështesin. Unë kam shumë të rinjt që nga kontaktojnë dhe jam shumë entuziazmuar se sa shumë të rinjt ka në Shqipëri të cilët e konceptojnë politikën me këto fjalë që sa po ju thash. Mimoza Afizi, këtë një ide si do të ju identifikojmë cila të jenë gjyra televizijës të uaj? Êshtë interesant, dhe kjo. E verda, nuk e di, kotë të tashë. Vërtet? A, vërtet, kotë. E tashë, kotë.
Sepse është ngjyra e lules, mimoza, e thash kot. Mimoza është e verdhë, po tamam. E thash kot. E mos thua që do jetë blushi kryetar, po do jesh ti. Jo, jo, blushi absolutisht. Vërtet? Jo, jo. Blushi apo ti kush do jetë? Blushi ka lëtë kuptohet që ai nuk kanë dërmën të ketë në i post televizjare. Ai dhe nuk dikush do jetë, po dikushtë do të ambushi këtë bakun. Në qofë se do të kryojt a Elvizje, lideri do të jetë Ben Blushi. Vërtet? Ben Blushi është frymëzuesi fillestar i kësaj lëvizje. I paparë Blushi, do të thonë. Blush, qofse na shikon. Atë me to taksat duhet çdo bëj ky Blushi do. Merret pak me uljen e taksave në të gjitha. Edhe kjo. Më ka thënë që do i rishikoj. Edhe kjo është çështje për të diskutuar. Mimoza, a keni menduar të ftoni personazhe publik në lëvizjen tuaj të re? Ne i themi që po të përzemër çdo personazhi që na kontakton. Dakor. A është kusht për shkakun që televizia juaj e re, që t'i gjën Sofia me vëmendje, të pëlqen Sofia kjo bisedë, është balerinë marafika, të pëlqen vërtet? Pa pari. Se po të shifje që shifje me vëmendje, unë thasë se nuk do i kishe mëndje tani të pjesa politikës. Po t'i gjën me vëmendje, a? E madhe e Sofia, e pa pari. E Moza, a është kusht që në lëvizjen tuaj të re, ata i do vinë të mos kënë tesërën e rilindjes, më falë të pësës? Më falë të rilindjes? Ska asë një kusht, kushti vetëm që ne e kemi përvijuar me në biseda është që të mos jenë trafikantë, mos jenë njerës të drogës, mos jenë oligarkë që vinë politikë për të përfituar. Tani ata i skanon ligjit i dekriminalizimit, pra, edhe si kur të vinë. Tani skanon, apo jo, vetëm kur marrin poste. Po kur marrin poste, ose kur janë të dënuar. E përse do i gjeni, Mozani, qëse në qëse ta vinë, qëse si do i identifikoni? Se është problemi madhu. Apo dalohen nga ftyra? Është shumë interesante që në këto javë nuk na është afruar asnjë trafikant. Si duke e kanë ndjerë me erë që nuk është vizja tyre. Në shdo në thënë, a në këto javë? Në këto javë, disa javë kemi. Nga e di Mozani që është afruar asnjë trafikant? Dalohen fytyrë të tipa? Po këta njërës dalohen edhe në shkollimin që kanë patur, njërëzit që nga kanë ardhur, edhe nga aktiviteti jetës që bëjnë, edhe nga mënyra se si flasin, edhe nga mënyra se si gjykojnë. Edhe duke që absolutisht nuk ka asnjë trafikant në këtë histori. Po digjo, po ju thoni që nga këto mënyra që thatë ju janë pa tjetër trafikant? Se mund të jetë thjesht për shkak të delinkuentë ose jo, unë them njerëzit që na kanë ardhur. E qartë, qartë, kuptoj. Kurse prototipin e trafikantit, me thënë të drejtën, nuk e kam studiuar. Se nga ndonjëherë ne i vëmë me trafikant, qoftë një keqbërësi ose një delinkuent që ndoshta nuk futet tamam tek pjesa e trafikut, e kupton ç'do të them? Po kam përshtypjen që nuk do të kenë asnjë afërsi. Jo. S'ka asnjë interes. Është hanë se punë lokaleve në fakore mendon. Ka se lokale për shkak që nuk futen kur njerës të dyshimt. Pse shka një gjithë, du tjetë ose arredimi lokaleve, ose ngjyra e mureve, ose qmimet. Janë ca gjëra që... Janë ca gjëra që dalojnë më të pare. Si u largojnë këta. Êshtë shumë interesante kjo. Kjo është një gjë që më përqenë shumë kjo që pëndodhë. Dhe sa të pëse janë sot të tani, vdesin shkojnë të gjithë ta. Si që përdojnë, që e të reqë atje? Po, mentaliteti përbashkë që kanë me kastën që ka pushtuar sot Partinë Socialiste. Doli i fort kjo rama, Moza. Në i famnyre po e, në i famnyre po i mund të gjithë. Mi disneshte, ta themi. Ju thoni, ka humbur demokracia në të parti, në dhe tjerë, po ta vëshre, sot Amerikanët të gjithë tamë, përshëtë si në amare, kemi pas të qëbënë, hapur fare. Si e kapi këshu, Moza, si u të regua ka që fort? Pa, i është kryeministri dhe është pika e bashkëbisedimit. A, dhe thua që kështë do kryeministri një tjetë, thua da... Absolutisht, edhe Berisha kur ishte, Amerikanët dhe kështë do tjetër e kishen pikë bashkëbisedimi. Kjo nuk do thotë që ka një mështetje personalë. Jo? Absolutisht jo. Pra këto gojdena që thonë, jo, po ka kapur keqë, ka lobet fëqishme shumë në Amerikë që ndikojnë departament shtetë e këto janë gjitha... Ma bete koti. Unë ju thash që kam matrisën ti me shkencore që aplikojnë në politike dhe nuk i besoj këtyre. Nuk i besoj. Unë që lofë mozën me këto ma bete. E moza di gjo. A duhet besojnë pa kushte socialistët e shgënjuar të mbështetje arta datës? Apo, jo më. Të besojnë të mbështetje arta datës. Arta datës u duhet një moment si ku ishte shumë pranë jush, gjatë kongresit.
Arta ka sigur majtë një pozicion qëndrin, shumë fisnik. Pasaj Arta sigur nuk ashtu më, sigur nuk foli më ka më shtipe. Jo, Arta është pak... absolutisht e papajtushme me qëfar ndodhë me Partinë Socialiste, po pastaj kurajo politike ose përvimi rrugës gjithse cili e ka personal. Dakor. Tek Arta vlerëso jeshtë zakonisht faktin që ajo nuk e ka pranuar. Jo, atër e foli hapur Arta. Nuk e ka pranuar, gjithë shka ka ndodhur në Partinë Socialiste, Arta nuk e ka pranuar. Mm. Nuk është kush që duhet të keni na do, që duhet të urejnë piktorin këta, e dramën këta që do vinë televizija ju e bëjo? Apo është kusht? Që duhet të urejnë pa tjetë, ndryshe nuk kam vënd të ju? A s'ka të bëj fare. Unë në fakt e kam harruar fare këtë personaj një po përmeni. E normal, se edhe shumë e zhjate, Moza, se nga planetit e lira të zbresë është ka që poshtë. Moza, a duhet të jesh në listën e zezës të piktorit për të qënë pjesë e vizjes tuaj? Ska të bëj fare. Fare. Mimoza... Nuk ka interferencë fare me disti e dhe Lvizit. A do t'i bashkoshit koalicionit piktorit nëse ky fiton prap zjetë e arshme vitin tjetër? Jo. Jo. Shte sigur? E sigur. E sigur dhe sigur, po, blushi që ti më the do jetë kryetar, nuk i dje se shbon. Po... Po bëri blushi të atyon prap ka rrugëntime. Në që se nërtojmë një lëvizje që gjithë shka vendoset nga kryetari... A ma se ka qëtë busjeshë shpa. Në që se nërtojmë një lëvizje që gjithë shka të varet nga kryetari, atërë s'kemi bërë gjë tjetër, vetëm jemi këthyrë në modelin e vjetër. Po, të mamë, prande pra. Këshu që... Ne po tentojmë një shka tjetër. Ishte pjëtë e kurës, kujdes. Po thash që në gjashmëria me disë fërësë... A, vdekja termike, vdekja politike, po? Ne, po kërkojmë o diska tjetër. Dakor. Me Berishën, me Bashën, a zbetë fjallë. Së fare. Së ku qëllë i planet e lirë, atë të këthejmë prapë. Ska të bëj, fare. O më za. Tani më thua një gjithë, si kur të vi një ofertë, duke disë nga. Nga Parisin, do shta jo, po, nga NASA, e zëmë. Që meret me... E thonë, Moza, është fati, do jetë shansi jetës tënde, do nisesh një fluturim, në një galaksi tjetër që nuk e njofim, që të bësh, hajde me ne. Ndërko këte në Shqipëri ke një të ardhme të sigur të politikë, këtu se qa të zgjidhje? Jo, e ardhme e sigur të politikë s'më thot asë gjë, sepse unë e kisha një të ardhme e sigur të politikë, pa jo është një diska e paprenushme. Se pa ty kjo gjë nuk bëhet? Ne, në qofë se kjo gjë që kemi zgjedhur është një sfidë, e cila jep shpresë, unë nuk do t'a braktisja për asë gjë në botë, dhe më thanë. Asë për një fluturim në një këtë tjetë galaksi? Në qofë se është një lëvizje cila jep shpresë. Pra, politikane e Moza Afizi e dominoj fizikane? Po, sepse javlen, është një diçka që javlen. Në qofë të se, jep shpresë, dhe. Më falenderoj shumë që merë dhe në studio. U knaqja shumë, dhe shifemi prapë. Kur të doni, edhe unë u knaqja. Moza Afizi, zonë e zotrin, një grua urt e qetë e mënqur, që meret, kur s'meret në politik, shikon planetet e lira. Dhe kur ka ko, meret në politik, nga shtatori pritën lajmet e reja, falenderoj Moza që meret në studio, e përcjellim me Duart Rrokitje dhe muzikë.